Jemi rikthyer në pjesën e fundit për të folur për sport dhe un kam kënaqësinë të kem në lidhje Skype Jurgen Zelen, gazetari i Supersport. Jurgen, përshëndetje, faleminderit që u bashkove sërish. Përshëndetje, kënaqësi është e imja. Atëherë presim të nisim nga momenti në moment, diçka për 9 minuta, 10 minuta, Tirana Egnatia, por bëjmë një analizë rezultateve të javës 20 deri në këtë moment. Do pritet Tirana Egnatias. Ndalen me Kuksi Kastrioti, një 4-0 i pastër, pa histori, pa ngjyrë, pra dihej që do fitonte Kuksi. Kuksi i ka munguar këtë edicion jashtëzakonisht shumë vazhdimësia e rezultateve teksa ka bërë mirë në një apo në dy ndeshje rradhazi, ndërkohë që më pas ka dështuar apo ka bërë jo aq sa duhet në një sfidë që mund të jetë konsideruar natyrisht edhe shumë rëndësishme si ajo përballje me Tiranën, që ishte përballje një rivali direkt dhe thelloi akoma më shumë diferencën me Kreun. Sigurisht Kuksianët në fillim të këtij edicioni nuk u futën në garë për titullin kampion, apo më saktë nuk e deklaruan diçka të tillë, për shkak se kishte shumë pikë pyetje edhe për skuadrën që ata ndërtuan. Morën një trajner të huaj si Diego Longo, i cili ka eksperiencën e ditë parë si një trajner i parë, i besuan çelësit e skuadrës, drejtori sportiv Pero Peis, një njohje e skuadrës berlindore por dhe kampionatit shqiptar, që deri më tani po jep të drejtë për skuadrën që ka ndërtuar, për shkak se ka marrë elementë të cilët kanë bërë që deri më tani Kuksi të jetë në vendet e para. Natyrisht diferenca me 9 pikë bën disi të vështirë, por jo të pamundur, të paktën diçka të tillë kanë deklaruar dhe vetë drejtuesit e Kuksit, të cilët shpresojnë që deri në fund kanë mundësinë që të rivalizojnë me skuadrën e Tiranës, pavarësisht se nuk do të jetë as pak e lehtë edhe për faktin se Tirana po bën një nga kampionatet e saj më të mira, të paktën deri më tani ka treguar që është një skuadër ku çdo kundërshtar është e vështirë për të marrë pikë, aq më tepër me një dyshe si Xhixa dhe Seferi, të cilët po bëjnë më së miri dhe janë jo më kot në kryet listës së shënuesve, pavarësisht se në mes është dhe Salio Guindo i skuadrës së Lacit. Mbetet për të parë nëse Kuksi do të ketë vazhdimsinë edhe në sfidën e kësaj jave, ku do të ketë përballë kundërshtarin e vetëm që në këtë edicion nuk ka mundur dot ta mund pikërisht skuadrën e Lacit, skuadrën më në formë. Do ndalim edhe java tjetër, po, pa të bëjmë analizë atyre. Do jetë prova ideale për skuadrën e Kuksit për të deklaruar dhe objektivin që do të ketë këtë edicion. Ok, kalojmë tek Vllaznia dhe Uta, një 4-2 pa shumë histori dhe këtu një karton i kuq në fund kundër Teutës, po që nuk pati asnjë vlerë në rezultatin që vendosur tashmë shifrat. Vllaznia ashtu si Laçi ka qenë skuadra që ka pasur një ecuri konstante dhe me rezultate pozitive, por në anën tjetër i kanë munguar gola, të paktën në javën e fundit duket sikur shkodranët u çliruan përballë kampionëve në fuqi që kanë le të themi një ecuri të kundërt në plot kuptimin e fjalës. Kampionët nuk po e përligjin statusin që ata zotërojnë, për shkak se jo vetëm përballë Vllaznis, por edhe në sfidat me kundërshtarë të tjerë kanë hasur vështirësi dhe në ato takime ku kanë arritur të marrin maksimumin nuk kanë bindur me lojën e zhvilluar. Kanë pasur ndryshime në stolin teksa është rikthyer dy herë në pak ditë apo në pak javë, le të themi, trajneri i cili i shpalli kampion, ndërkohë i besuan Renato Arapit, stolin për dytën herë dhe duket sikur nuk po gjen dot stabilitet pavarësisht ndryshimeve që patën në Kupën e Evropës dhe në mercatin e janarit. Me sa duket nuk po japin atë impaktin që pritin tek skuadra dursake, që është shumë larg pritshmërive tashmë e shëvete në pjesën e poshtme të tabelës. Skuadra e Vllaznis nuk është dorëzuar pavarësisht se diferenca me Tiranën kryesuese është tepër e madhe. Duket sikur në Shkodër e kanë paksa atë frikën që kur vjen momenti për të veshur atë pelerinën e skuadrës pretendente dhe favorite, e kanë të vështirë të avoligjin diçka të tillë, të paktën e kanë treguar në fushën e lojës ku kanë hasur vështirësi sidomos në repartin e sulmit, por duket sikur kjo fitore mund të ketë hapur udhë edhe mund të ketë krijuar një farë favori skuadrës së Tomas Bërdarit, që tashmë do të kërkojë të rikuperojë distancën të paktën me Kuksin dhe me Laçin, që janë skuadrat më pranë tyre për të siguruar një vend në Kupën e Evropës edicionin e ardhshëm. Mund ishte një sukses sigurisht i mjaftueshëm për ekipin e Vllaznis, duke marrë në konsiderat hapin e skuadrës së Tiranës që e theksoi po bën mjaft mirë dhe duket tepër e vështirë që dikush ta ndalë. Dinamo Laçi 0-1, një fitore Laçit si vijon rezultate pozitive. 9 fitore në 10 ndeshjet e fundit, skuadra kurbinase lë shumë pak vend për koment. Është fitoria 3 radhazi me një rezultat minimal 1-0, por që mjafton për të marrë 9 pikë të plota. Edhe ndaj Dinamos treguan që janë një skuadër agresive, largimi i Lushkes natyrisht ka krijuar në një farë mënyre një boshllik në mesin e fushës, megjithatë mbetet për të parë si do të reflektohet në javët e ardhshme. Deri më tani le të themi ka pasur dhe kundërshtarë të cilët i ka përballuar, pavarësisht se kanë qenë rival tepër të fortë si Vllaznia apo dhe Dinamo, që po bën mjaft mirë, të paktën mbas mercatos janarit ka sjell një tjetër fytyrë ekipi nëndetës blu të kryeqytetit me Lilain dhe Denison, të cilët po bëjnë mjaft mirë, por jo mjaftueshëm që skuadra e Dinamos të marrë një rezultat
pozitiv të paktën në këto javë të fundit, teksa ishte humbja e tretë në katër sfidat e fundit për ekipin e Bledar Devollit, që në dy ndeshjet që ka marrë drejtimin e skuadrës pas largimit të Bledi Shkëmbit nuk po arrin dot që të festojë, themi, rezultatin e parë pozitiv, qoftë një barazim apo një fitore, vetëm për rrobar se çfarë do ndodhë, si do të përgjigjet skuadra, pavarësisht se pas ndeshjes vetë trajneri Devollit deklaroi se e gëzon fakti që ekipi ka nisur gradualisht marrë këmbjen. E kuptoj. Ndalim te Skënderbeu Partizani 1-1 me 2 dhe fenomeni Skuka. Ndalim pak te ky personazh dhe te ky rezultat. Nuk ishte më mirë se ta lidhnim pikërisht atë vuajtjen e Dinamos me largimin e Skukës që po shkëlqen tek Partizani, një besim i munguar tek blutë e kryeqytetit që po shpërblihet në mënyrë të jashtëzakonshme tek ekipi i Partizanit për shkak se ishte me dy golshin e tij vendimtar në përmbysjen ndaj Skënderbeut që në raundin tjetër prodhon lojë por nuk merr rezultate. Skuka është një element i cili ka spikatur në ekipin e Kastriotit, pati eksperiencën e parë tek skuadra e Dinamos pikërisht nga muaj gusht ku u transferua te kryeqyteta, si ndërkohë që mungesa e hapësirës e detyroi që të largohej tek Partizani, dy skuadra që le të themi lundrojnë në të njëjtat ujëra, por që i dhanë një tjetër dorë të paktën në këto javë të para që pas transferimit të tij tek Partizani dhe që po shpërblen më së miri, ka realizuar 4 gola në 3 ndeshjet e fundit, diçka që e bën ndoshta njeriu në momentin se si dhe ju e cilësuat edhe për vetë faktin se në futboll shifrat flasin janë ato që kanë rëndësi në fund fundit, prodhon mjaftueshëm lojë Skënderbeu por nuk merr pikët që i nevojiten e natyrisht që gara përmbietjes bëhet akoma dhe më e fortë, sidomos me afrimin e Kastriotit dhe Ignatias që janë shumë pranë Dinamos, por dhe me Teutën që nuk po tregon atë fytyrën që i takon një skuadre kampione, pavarësisht se nuk na takon neve që të përcaktojmë se cilat janë objektivat e skuadrave që ne sapo përmendëm, por gjithmonë marrim konsiderat atë çka kanë dhënë fushën e lojës dhe sasinë e pikëve që kanë grumbulluar në këto 20 javë kampionat. Okej, një tjetër ndeshje që pritet nisi pas 5 minutash është Tirana Egnatia. Çfarë duhet presim nga këto dy ekipe sot? Sigurisht që fitoria Kuksit dhe triumfi i Laçit e kanë vendosur disi në një kushtëzim skuadrën e Tiranës që të kërkojë të marrë maksimumin përballë skuadrës së Egnatias që në anën tjetër është e detyruar të marrë pika, por do të kërkojë të mos që të bëj ashtu si në fazën e parë në kryeqytet të mos dalë pa pik nga kjo sfidë. Do të jetë një përballje interesante me dy skuadra që kanë objektiva të kundërta, me Tiranën që ka komoditetin e shkëputjes nga skuadra e Laçit me 3 pikë aktualisht, por që natyrisht le të themi distanca apo diferenca e bën që të mos e ndijë shumë atë presionin, pavarësisht se detyrimisht ata janë në një pozicion që do të kërkojnë të shkojnë sërish aty ku ishin në një distancë që i krijon komoditetin që ta presin dhe sfidën e javës së ardhshme që unë theksoj shumë do të jetë ajo mes Kuksit dhe Laçit, shumë përcaktuese dhe për fatin e këtij edicioni ndoshta është ende shumë herët, por sigurisht një shkëputje akoma dhe më e thellë e Bardhë Bluve që mund të nisë që nga kjo sfidë përballë Ignatias mund t'ia bëjë rrugtimin e tyre më të lehtë. Mbetet për tu parë, por jam shumë i bindur që është një nga ato sfida që duhet ndjekur me patjetër edhe për faktin se Tirana do të bëjë për herë të parë pas sulmuesin kryesor, pa Tavlan Seferin i cili mungon për shkak kartonësh, e natyrisht do të jetë interesante se si do të përgjigjet skuadra pa pikën e referimit në le të themi në majën e saj. Sigurisht që cilësia nuk i mungon ekipit Bardhë Blu, ndërkohë që në anën tjetër skuadra e Ignatias ka treguar se mund t'i bëjë dëm çdo lloj kundërshtari pavarësisht se ka vuajtur në marrjen e pikëve, ka treguar edhe në transfertin e Laçit që luajti për 120 minuta, arriti që të marrë një barazim por në fund u zhgënjye nga eliminimi. Presim të shohim si do të jetë reagimi në këtë përballje me kryesuesit e kampionatit. Sigurisht që kur je në majën e tabelës së klasifikimit dhe motivi i skuadrave që ke përballë është disi më i madh sepse e shohin gjithmonë si ai kundërshtari që është për të mundur në rastin konkret Tirana e përliq më së miri për shkak se ka marrë vetëm 2 humbje këtë edicion ndaj Kuksit dhe ndaj Laçit në transfer në të dyja këto sfida. Okej, okay, me që përmendë javën e 21, e nisim më një herë me Laçi Kuksi, përmend disa herë këtë ndeshje si pikëthese. Një parashikim i marrë me radhë ditë ndeshje, por nisi padyshim nga kjo që është kryendeshja Laçi Kuksi. Skuadra Laçit në fushën e vet ka arritur që të marrë në mos gaboj 7 rezultate radhës i papësuar asnjë gol, të gjitha fitore. Ndoshta mund të jem disi jo i saktë plotësisht, por verifikojmë një herë. Pritemi rezulton që skuadra Laçit e ka kthyer në një kështjellë të vërtetë, teksa është e vështirë për çdo kundërshtar që të realizojë në stadiumin e Laçit. Në shtëpi ka 7 fitore, një barazim dhe 2 humbje në 10 ndeshje të luajtura, 19 gola të bërë, 8 të pësuar.
Pikërisht ka pasur një rendiment fantastik duke marrë në konsiderat dhe duke përjashtuar atë nisjet edicionit që ishte shumë zhgënjes për gjithë. Ndoshta në deri në javën e 5 skuadra Lazio konsiderohej si një ekip i cili ndoshta nuk mund pretendonte zonën evropiane për shkak se ndodhi me vetëm 2 pikë në vendin e fundit të klasifikimit. Ka pasur një performancë të jashtëzakonshme, 9 fitore në 10 nisjet e fundit e bën në skuadrën e Lazio ekipin më në formë në momentin, teksa ka barazuar vetëm me Skënderbeun, gjithmonë i referohem shifrave në kampionat, në transfer në ndeshjen e parë të këtij viti. Edhe aty duhet marrë në konsiderat gjithmonë mungesat që kishte për shkak të problematikave shëndetësore që kishin disa prej futbollistëve. Kuksi në anën tjetër, siç e thash edhe në fillim të kësaj bisede, ka provën ideale për treguar dhe për të përligjur që ata mund të konkurrojnë me skuadrën e Tiranës. Ndryshe do të jetë tepër e vështirë, pavarësisht rezultatit që mund të marrin Bardhë Blut në sfidën e tyre. Fokusi do të jetë maksimal në këtë përballje të javës së 21 që pa diskutim mund të përcaktoj shumë çka për vetë faktin se nëse Laçi do të ndale dhe do të krijojë komoditetin Tiranës të thelloj akoma edhe më shumë diferencën, atëherë ndoshta Bardhë Blut do ta kenë rrugën e tyre shumë të lehtë drejt titullit kampion që e ka nisur të paktën ne deri më tani, po e bëjmë mjaft mirë. Parashikim, kush fiton? Nuk mund ta them diçka të tillë, është tepër e vështirë, jo për mua, po për të gjithë. Okay. Unë këtë ndeshje po e lëm, po e bëjmë skip, po te katër të tjera duhet i parashikim. Kjo sfidë unë them që do të përcaktohet nga vetëm një gol dhe ai gol do të shënohet nga një goditje standarde. Okej, okay, e mbajmë shënim. Atëherë, shkurtimisht sepse fillon ndeshja dhe nuk dua të më shash pasaj që të lash pa parë ndeshjen. Dashin gjithë. E gratë padyshim. Duhet të mbarojmë të shohim ndeshjen, edhe pse unë e mbylla, fitoi Partizani, jam rregull për të ndjekim Tiranën. Ignatia Skënderbeu. Ignatia Skënderbeu. Parashikim, parashikim. Vetëm parashikim. Atëherë unë them që ka ardhur momenti që Skënderbeu të marrë pikët krahas lojës mirë që po zhvillon. Kastrioti Tirana. Tirana do të kërkojë që të marrë maksimumin nga përballja e rivalëve direkt, them se nuk do të gabojë nga kjo përballje, paktën duke marrë në konsiderat faktin që ka skuadrën e vendit fundit. Do të ndeshën dy skajet e klasifikimit. Partizani Vllaznia. Partizani Vllaznia është një tjetër klasike, për vetë faktin nga emri që kanë këto dy skuadrat, por mendoj që Vllaznia do të gjej vazhdimsinë, do të arrijë të marrë një rezultat pozitiv për të qenë në të njëjtën linjë me skuadrat e Kreut, ndërkohë që në anën tjetër Skuka do të bëjë sërish ndoshta më të mirën, por nuk do të mjaftojë këtë herë të kuqjve. Dhe në fund Teuta Dinamo. Është sfida ku realisht unë mendoj që do të kërkojnë dhe do të jetë ndoshta më kujdesshmja për vetë pozitën ku vinë të dyja skuadrat. Besoj se ndoshta edhe një barazim mund të jetë rezultati që mund t'i përligji pritshmëritë e dyja skuadrave, duke marrë në konsiderat faktin se janë në kërkim të një rezultati pozitiv, do tregojnë më shumë kujdesme për të mos e humbur sfidën sa për ta fituar atë, por gjithsesi mbetet për të parë një fitore në këtë sfidë, do ishte jetike për të dyja skuadrat e ndoshta pika e kthesës e shumë dëshiruar si për Teutën ashtu edhe për Dinamon. Ok, Jurgen, shumë faleminderit me njëherë të gjithë ju, ka nisur ndeshja Tirana Gnatia në Supersport 3. Jurgen, shumë faleminderit, është më mirë si të kem për të zhvilluar një analizë në fillim të javës, por kudo të jetë është kënaqësi gjithmonë të zhvillojmë biseda bashkë. Uroj punë të mbarë.